Hamdi takon Allahu xhaleshanuhu. Salavatet qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Xhamatin e rum. Ne sot inshallah taala në këtë hutbë do të kalojmë mbi 3 ajete kuranore, të cilat na përshkruajnë një skenë prej botës së ardhme. Një skenë që duhet sicili ta mendojmë para se të shkojmë në atë botë, qëndrimin para Allahu xhaleshanuhu. Këtë duhet sicili ta mendojmë se një ditë sicili prej kësaj bote do shkojmë. Edhe kur dalim para Allahu xhaleshanuhu, sicili duhet ta mendojë se si do të qëndrojmë para atij. Dhe Allahu xhaleshanuhu në surën Rum na tregon gjendjen e 2 grupeve. Njëri grup të shpëtuar, tjetri grup i dënuar. Inshallah taala ne jemi prej grupit të parë të shpëtuarve inshallah taala. Po të shohëm se çka i bën ata të shpëtuamit që të jenë aty në atë grup, po edhe këto të dënuamit që të jenë grupin e dënuarve. Këto janë ajetet të surës Rum prej 14 deri në 16, ku Allahu xhaleshanuhu thot bismillahirrahmanirrahim: "Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun." E ditën thot që do vijë thot çasti, do vijë ora e kiametit, do vijë dita e ringjalljes. Njerëzit thot yatafarraqun, kanë ndahen. A ditë do ndahen grupet xhamat. Do ndahet grupi i xhenetlive dhe grupi i xhenemlive. Ata që janë për xhenet ndahen e ata që janë për xhenem ndahen. Sicili e merr kahjen e vet, sicili e merr rrugën e vet. Po këtë xhenetit çka kanë bëu që ti jenë këtë grup që shkojnë në xhenet? Allahu xhaleshanuhu i përmend 2 gjëra. 2 gjërat më të rëndësishme, të cilat bëjnë njeriu të jesë në grupën e xhenetlive. Allahu xhaleshanuhu thot: "Fa amma alladhina amanu", sa u përket atyne të cilat kanë besu, "wa amilu salihati", dhe kanë punu punë të mira, "fa hum fi rawdatin yuhbarun", thot këto thot do të jenë në kopsht e xheneti, të lumtur, të gëzuar, të respektuar dhe të nderuar. Këta të mirat që i bëhen atij në xhenet. Pra, çka që kanë 2 veprat kryesore të cilin njeriu i garantoi kanë hyrje në kopshtet e xhenetit, ku do të jesë i lumtur me gjitha mirësitë? Amenu, besimi. Besoje xhamat. Një njeri që beson është besimtar në Zot. Ajo është çelësi i çdo sendit. Çelësi i ahiretit, çelësi i xhenetit është besimi. Nuk ka besim, s'ka xhenet. Njeri pa besimtar si mund ta fitojë xhenetin? Si mundet një njeri që s'ka njoft Allah të hyjë në xhenet? E imani është ajo pika më e rëndësishme që njeriu t'ia siguron ahiretin. Pra të kemi iman. E para, imani. Po çka që ka e dyta? Amilu salihat, edhe punojnë punë të mira. Ne tek i grupi parë që ka iman li, me iman ka shumë, ama wa amilu salihati e që këtu nisin e paksohen. Do të çka besojnë ka shumë, ama kur nisen atë imanin ta praktikojnë, e ata që e praktikojnë imanin e tyre janë pak. Shumë ka që me gojet e tyre deklarojnë se janë musliman. Me zemër ka thonë shahadet, ndoshta beson, ama punët e mira i ka pak. Ajo është besimtar shumë i mirë, ama kur i thot falë namazin, nisën e kujtohet, s'kam be thot vakët, i zanët be thot shumë jam. Haj thot do falëm kur t'i bëj 70 vjet. Do thot, kështu ka shumë xhamat. E ne duhet i kombinojmë këto 2 elemente që ne i përmend Allahu në Kur'an. Amenu wa amilu salihat. A e do në xhenetin, po, kombinoj këto 2 kombinime, janë shpëtimi. Pra të besojsh edhe të punojsh mirë. Të bësh punë të mira. Kjo inshallah taala do të na garantojë neve të ardhmen në botën tjetër në xhenet, ku janë në kopshtet e xhenetit me mirësitë e shumta, me mirësitë e pakufishme. E tash kthehemi tek i grupi tjetër, se këto çka do shpëtojnë dhe janë për në xhenet, që kanë ata që kanë iman dhe punojnë punë të mira. Shpëtojnë këto. Ta shohim tash të tjerë që shkojnë për xhenem, se këto këtë tufën tjetër Allah e ka nxjerr për në xhenem të shkoje. Po çka i çon këto në xhenem?
E në këto xhamate ka një kombinim për dy gjanave. Edhe këto një kombinim për dy sendeve. Si ato që i kishin kombinu ditë mira, këto i kanë kombinu ditë këqija. Çka thot ajetin vazhdim? Wa amma alladhina kafaru, thot sa u përket atyne të cilët thot kanë bë kufër. E tash ato nalt, amenu, ato kanë besu. A këto tjerët, këto thot kafaru, këto thot kanë bë kufër. Këto thot e kanë mohu Zotin. Edhe vazhdon thot wa kadhabu bi ayatina. E pa besimtarët thot me këtë thot duke i mohu çka? Ajetet e Allahu xhaleshanuhu, shenjat e Allahu xhaleshanuhu, mrekullitë e Allahu xhaleshanuhu. Ben Israilet xhamat me sytë e tyre i shifshin mrekullinë në kohën e Musës alayhis salam. Në kohën e Isës alayhis salam me sytë e tyre e përmendëm në ligjërat. E kishin pa me sytë e tyre foshja i posalindet fole. Prap mohuan, prap e luftuan Isën alayhis salam. E xhamat pa besimtari e ka të vulosët thellë në zemër mohimin dhe kufrin. Ai refuzon këta shenjë që Allahu ja çon, që ti bera i mendes pak e shifebe, që kjo nuk është rastisht. Këta shenjë ti mohon xhamat. E pa besimtari këtë ka problem. Allahu brenda jetës vet 50 vjet, 60, 70 i çon shumë shenja që ti tregoje se ka është rruga, ama i mohon shenjat. Si më vetur xhamat, e dini kur e lëshon GPS-in dhe ai non stop thot turn left, kthen majtin gjatë. E po tash si të dalsh në rrugë drejt. Ai çahet të fol, kthe kështu, ti prap kontra. Edhe mos e hupa udhën, e hupa. E tash të shenjë që na tregojnë e kthen gjatë, kthen majt, Zoti i çon brenda jetës. Tregon ka të shkojsh. Ama ne zvavem veshin atyne. Ne ja nashkalojmë, ne i neglizhojmë. E pastaj Allahu në ditën e gjykimit kur të na ngjalle, si pas ka qenë e vërteta. Po ç'kshu është e vërteta? A ditë këtë të bëhen besimtar, po nuk pranohet besimi ma. E pra, pa besimtarët xhamat, puna e parë qenë ka mohimi argumenteve dhe shenjave të Zotit. Kretë shenja që Allahu ja ka dërgu shenjën më të madhe që e kemi në tokë, është Kurani xhamat. Ama ata në Kuranin e mohojnë. Dhe e dyta, wa liqa'il akhirati, dhe takimi thot me në ditën e gjykimit. Edhe këtë ato e kanë mohu. Sot shumica e njerëzve në botë, thot thot kush ka ardhë për botës tjetër të na kallëzojë se ka jetë atje. Jo se s'ka jetë atje. Si të vdesë njeri botë pluhën, që kështu thoshin edhe pagandët në kohën e Mekës. Kur ish Muhamedi alayhis salam në fillim të shpalljes dhe i thirrte në Islam, ata u tallshin dhe thoshin kush ka ardhë prej atyne që të na tregojë. Si të vdesë njeriu të bëhet pluhën. Pluhën bëhet njeri më zhdukët, jo xhamat. Pluhën të bëhet në këtë dynja, në varë, ama Allahu xhaleshanuhu si na ka kriju për s'pari herë. Si erdhëm në dynja, që kështu me gjybe, me shallë erdha në dynja. Jo xhamat. Si cili prej nesh kemi pak njohuri se si është fillimi njeriut. E po njëjtë si ka qenë fillimi, Allahu e bën edhe për s'dyti. E Allahu na thon në Kur'an në tjetër vend. Thot për Allahun thot s'ka qenë vështirë e para herë që u krijoje. Pse ju duket e rëndë dita herë? Pse na duket a xhejt na krijoje për s'diti kur as e para s'ke rëndë? As e para nuk ke vështirë. E kur Allahu xhaleshanu na boni të parën herë, pa kur një farë, do thotë para praktikese një shembull prej neve, secili prej neve jemi unik, secili prej neve jemi i veçantë. Asnjë njeri në dynjë nuk përgjan me një njeri tjetër. Dhe secili na krijoi të veçantë, e pse qenë ka e rëndë na boje për s'diti? E Allahu xhaleshanu si na boni për s'pari ka të na kthej për s'dyti. E ki qenë ka problemi dy xhamat. Mohimi pra i para ishte mohimi shenjave të Zotit. E dyta, mohimi ahiretit. Jo rastisht pejgamberi alayhis salam në shumë hadithe kur i këshilloi te sahabët e vet, thojte kush nuk e beson Allahun dhe botën tjetër, ose në tjetër variant, kush e beson Allahun dhe botën tjetër. Në shumë rende përmendet kjo formulim xhamat. Pejgamberi alayhis salam shumë vende e ka lidh besimin Zot me besimin botën tjetër. Një njeri që beson botën tjetër e di se do hapë llogari. Ai që beson botën tjetër është i kujdesshëm dynja. Nuk u hien ndërhak njerëzve në dynja. Mundohet që se i drejt dynja. Pse? Sa i e di se në ditën e gjykimit do hapë xheva para Allahu xhaleshano. E këta, të cilët i kanë mohu ajetet e Allahut
dhe kanë mohu ahiretin, çka thot vazhdim ajeti? Fe ulaike fil adhabi muhdarun. E këto thot do t'i jenë vazhdimisht të ekspozum, thot në dënim. Non stop thot do t'a kijen dënimin para syve. Vazhdimisht Allahu xhaleshanu ja u forcon dënimin. Edhe su ndalet dënimi asnjëherë. Allahu na ruaj xhamat prej kësaj kategorie. E inshallah që mos bohemi prej kësaj. T'jemi prej atyre të cilët do t'i marrim këtë kombinimin e parë me dy virtytet mira, besimin edhe punën e mirë, e mos jemi prej atyre të cilët i morën këto dy kombinimet e këqija, mohimin e ajeteve dhe mohimin e botës tjetër. Allahu na boft inshallah taala të jemi besimtar të mirë, të cilët punojmë punë të mira, largohemi nga e keqja, e në ditën e gjykimit Allahu na ruaj nga xhehenemi dhe të na bëjë të mundshme hyrjen në xhenet inshallah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.